përshëndetje toksor. Përshëndetje toksore. Ju sa më keni mbritur jeni live këtu në zonë lirë në ABC News në këtë pënjë pjesë parë të emisionit Zonë Lirë. Episodi 869, sezoni 21. Jam në studio me Kafe Bourbonen, zuar gjithve kafja më e mirë në botë, Kafe Napolitane, papar. Alessio, një dekafeinato për mua Bourbone, një kafe të shkurtër Bourbone për kullën, dhe një kafe normale, por e mirë Gjinishin, si që kuptuat kullat e Gjinishin në të pjesë partë e misionit për të dekrituar aktualitetin politik të botës, por jo vetëm. Por jo vetëm. Pra ka dhe në tej se bota, po fa tjetër, po. E, si keni qërë? Jo, një se kajtë, Në e buona, në situacione ekonomika, në e buona, në situacione del mio lavandino, në e buona, në situacione del mio amore, në e buona. Jo, këto mini kemi. Në situacione politica, non è buona. La situazione è buona. Rikthimi i Redit, zonja zotri, DJ Redit në këtë emision, të cilin mund ta kapni për të mbyllur dasmën e eventin tuaj të jetës, çfarë do qoftë ai. Në këtë faqe Instagrami që le të tregon tani për çefin e vet gjatë emisionit. DJ Redit, faleminderit që u riktheve, ja ku është faqja e tij. Prenotoni urgjent, ai është tmerrsisht i zënë, agjenda e tij është pothuajse plot, po mund të gjeni ndonjë datë bosh. Publiku i pa parë, pas kurizit kubës dhe gjinishit, një publik jashtëzakonshëm, zonja zotri, pas cilit ju tashmë nuk jetoni dot, ata do votojnë në majin ose prillin që vjen, varet kur janë zgjedhjet. Një publik që nuk piptin. Një publik i heshtur, i purulur, i bindur, busqeshur. I busqeshur. Duke si publik budalla, po jo, kujdes, ai është shumë smart, shumë i zgjuar. E ka kuptuar që asgjë nuk varet më në duart e tij. Janë vetëm një grusht i vogël njerëzish që vendosin për fatet e tyre. Rof Shqipëria. Jam form shumë sot pyeta. Ku pasi ke qenë? Gjinish? Mirë shumë. Ku vllazëna zotri që sapo ka mbritur gjinish? Nga Dubai. Jo. O gulla, që bje prap Dubai? Vape madhe, vape madhe. Sa ishte atje? 25 gradë. Ishte 25? Po me ulta? Edhe lakësirë, po me ulta? Nave ishte 30 më thotë. Perë, ja, po këto vënde vdesëm. Edhe lakësirë shumë. Jo, lakësirë se duha. Po plot me njerë që... Hesi, dhe në 25. Pa, makina... As pivë një fare, gulla. Ja, fare, punë, biznes. Po ti dirje në 25? Po do të një dy herë po futa pra. Po zhytë e futa kokën ujtë pak më i vëmë. Po e futa për prapë më zetë ishte që. Edhe në ujtë sri. Po normal. Pyta. E, gjinatë shkëtë ata më vërë. Po, pëse gjinatë ata janë... Ata janë... Mi që së kapja i shi ujtë mërshëm. Ishte para një muaj e bursë. E dipa po qatë meri ishte aji. Po mirë. E kështë kapa të mikun tonë Teon. Euronewsit. Bekim nga Zoti. Mone vesh që Teo blokuaj i javë. Po Teo, pse ishte ratis në Dubai, që po bëtë? Jo, më Teo ishte duke ratis, është njeri i mirë, ishte me gruan me kalamaj. Jo, më dakord për përnetëm, që të ti blokuaj një javë. Jo, jo, kështë vajtë pushime 2-3 ditë. Shaka më, për shaka. I ra shiu, shiu, dhe më thënë, e fortunet me shumë. Edhe mona vesh unë, një javë vlasë, se ishte në bilë aeroportet. Po e di. Ore ka rënë gjithmonë shira tilla në Dubai apo më duket mua? Jo, kur bie për një herë dhe aty janë rrugët e gjerë kështu dhe përmbytet bëhen si lumej në rrugët. Nuk ka kanalizime atje çan, sepse sa makina ishin prishur. Nuk ka kanalizime. Po kanalizimet bllokohen për një javë vëlla, se shërër, një herë vogël edhe bllokohen gjithë. Sa vetura ishin prishur, aeroporti bllokuar. Po domi me miliarda ishte. Po mirë, më i bën prapë. Dhe bëjmë prapë. Po ti kësa radhe ishe për qefa o për punë? Punë, punë. Par dje vajte dhe sot u këtë. Se shtë pash një foto, po se kemi sot, një foto me një... Eshtë një shoku im që... Një deputet, më duket. Një deputet sirian është një shoku im që. Deputet sirian në Siri? Po. Edhe i kështë vajtë për qef?
Jo, ai punë të vetë, atë u takum se kishim një kështu. Po ishe në makinën e ti, ishe në makinën e ti apo i në makinën tënde? Jo, makinën e ti, doli ai më mori në aeroport, kishim një punë, domethënë një deputet sirian. Po. Si kishte emër? E ka emrin Anas Alçami. Anas Alçami. Alçami, dhe është babai i tij ka qenë kryemyftiu i Alepos. Edhe ky vllai i tij është kryemyfti i Alepos, po është në opozitë me Asadin dhe është vendosur në Stamboll, dhe ky është deputet, është përfaqësues i një familje të madhe, një klani të madh atje. Kam qenë një herë në 2010 me Beson e Tajvanit të ky në Alepo. Po Beson. Ku ishe ashtu kishim punë? Ishte tregtar nafte. Po erdhi me mua, ndajti me 3-4 ditë, është kënaqur shumë në mënyrë të jashtëzakonshme. 2010 ishte edhe kampionati botror atë, shikonim kampionatin botror aty. Se un kam parë kampionatin botror 2006 në Damask kur fitoi Italia, po. Se me ty nuk na mbaron historitë me jashtëtetit valla. Po e shikon këtë mikun tën të vjetër, ti je rritur bashkë. Po. E kisha para 2 javësh për Peqinin, po familjen e vet, të duar jetën, para një javë ishte, para një javë. Ky është komplet e kundërta jote. Dhe nëse ti më shumë se ke problem, të them okullat, ç'është kjo foto dhe ti tregon. Po. Ky është e kundërta valla. Ky është i interiorizon gjërat. Marr veshun pas 60 minutësh që bëra, që ky kishte një super foto me Kadafin. Po, ka taku disa herë Kadafin. Po, do mi thash, më fali sekondë, thash, pse nuk ma vë këtë foto? S'ma the valla. Po ky është klerik valla, nuk jam klerik. Po pse më nuk lejon klerikët? Jo, s'ka lidhje, nuk ka lidhje. Është natyra thua ti, interiorizon. Jo, nuk ka lidhje, po unë nuk flas kurrë për jetën time personale, përgjithsisht nuk flas. Po më rikëq mos atë fotot Kadafit, edhe mund ta shikonim ne. Atë foto kam pas. Ai se ka taku një herë Kadafin, ka taku disa herë. Atë foto kam, ajo foto shumë interesante, çan sepse është bërë 6 muaj pasi u rrëzua Kadafi. Para sa vrisë Sarkozia. Po. Kështu thuat. Ore, ç'a thon për atë? Bravo Sarkozia thua? Thuat që Sarkozia do të thuat. Dihet kush e ka vrarë, një libian e ka vrarë, po kush ishte interesuar, brava, fitet francezët, ishin bashkë amerikanë. Midis tjera ishin mërzit shumë edhe për marrëveshjen që pat bërë me Berlusconi Kadafi, që nafta dhe gazi ishte furnizuesi kryesor, po Berlusconi ishte vizionar, nuk donte ta lindte situatën si Çelit tani që gjithë Evropa të bazohej nga gazi rus. Edhe duke qenë se këta investuan gjithë kapitalet në bursat ndërkombëtare për të mbajtur kompanitë e tyre, ato që thot Frecaku që luajnë një kampionat tjetër, atëherë vran Kadafin dhe rrëzuan Berlusconin. Një miku im në Itali, ti çam ka thënë atëherë? Para se të rrëzoi Berlusconin. Tha, "Ky në krye 6 muajve tha, do të shkruajnë që ky half me." Dhe në fakt janë nxorrën atë Rubin ato po. Janë nxorrën ato vajzat e vogla kështu e tjerë, kupton? Edhe kështu ishte ajo histori domosdoshmë. Propaganda kullon, nëse të vurin rreth, valla, të çon deri atje sa ke ngrënë fëmijë. Po, po, po. Dhe atje vun që kishte përdhunu fëmijë, kishte vetëm një detaj të vogël. A? Berlusconi si ishte më i aftë se kishte pas një problem gjenetik, kishte pas një ndërhyrje. Kam pas doktorin e tij këtu më në studio. Edhe doktorin që i bëri pompën. Po, po, edhe ata domethënë e akuzonin Berlusconin për gjë që Berlusconi s'e bënte dot. Po, shkreti, po, pra. Na, po jepë kishte pun pompë. E ishin edhe këto ishin prallë ata. Jo, jo, erdhi doktori ma tha mua. Apo thua edhe kjo. Unë kam folur me njerëzit e tij tafërt në atë kohë. Edhe shumë tafërt. Edhe ai vetëm kështu se i kishte vdekur dhe nëna, se ai ishte ka qenë shumë i dashuruar me tjemën, nëna Roza. Roza kishte emrin ajo, dhe mbasi vdiqja ama ai u izolu komplet, u nda nga gruaja dhe dark për dark vinin këta miqtë e tij bënin kështu festa me këto femra dhe re e tjera. Ata shkonin me femrat, ky vetëm shifte, ky si Ali Pasha te Pele, vetëm shifte klasik. Edhe e degeneruan shkretin. Ore, deri në fund sa vdiq me procesin gjyqësor. Ore gjinish, ti përveç Kadafit, ke këtë kuar nga këta njerëz të njohur të famshëm, nga këta udhëheqësit ligjë? Jo, nuk kam takuar asnjë. Kadafi vetë. Pak kam takuar kështu princa gjëra kam takuar në Kuwait, në Arabi Saudite kam takuar. Po nuk të thonë që këta princat. Kadafi ishte për dy personazhe më kryesor. Jo, dhe princat janë të rëndësishëm, domo, por Kadafi është gjë tjetër sepse është njëshi. Ai ishte njëshi. Kolonel Kadafi ka qenë njëshi i Libis. Ai ishte udhëheqësi i Libis. Jo, flas raport me princat që takuan në Arabi Saudite në këto. Jo princat nivelit parë, domethënë. Jo. Kam takuar princat. Kadafi ishte dashuruar me Ballkanin sepse studiuar në Jugosllavi, e donte shumë këtë rajon, këtë popull. Mirë, me qenë se duhet me thonë dy gjëra për Kadafin, doja them. Ajo është vizitë e tillë, vizita fundit. Vetë foto s'më ka dhënë akoma. Po ta japë, vetëm unë kam pasat foto. Po prandaj po. Unë kam nxjerrë në se kam bërë një shkrim atëherë. Le t'jo shifë çit, lutem, ta nxjerrim nga para stiki në orën 10 gjys para stiki kulla me Gjinishin, shifë se e ke në Facebook në Gjinishin. Foton me Kadafin. Dhe 6 muaj para se të binte Kadafin nga pushteti, ishte një takim kështu delegacione të Ballkanit. Edhe isha dhe unë, nga delegacioni shqiptar, u diskutua, na priti tek bunkeri. Aty jemi te foto bunkerit, aty ku ka pas net, ku ka pas shpinë, domethënë që thuhet
Unë kërë poshë aty rritë, në Tripol, mes Tripolit. A ne se në asil në një ujë, vla, se sot duam ujë me shumicë. Edhe me qenë se do në i detajt bugur, ishe Bosnia, Kosova, Turqia, pa tjetër, rojet i ka femra, rojet personale, i kishe femra. Dhe ishe, diskutojt, bëj një farë forumi europian, musliman, religios. Dhe Bosnia lufton dhe forë që ta merë dhe Bosnia. Edhe Kosova bëri pjesë në saj dhe Maqedonia, ndërkohë që unë isha më i riu nga to dhe pas paleta, se unë nuk isha atëherë klerik, dhe nuk isha shkuar këshu. Edhe meri dhe mua të flasë, ishim në transmitim live me orë, dhe më thanë. Ishtë të pisi arabisht? Arabisht? Folë arabisht, po. Edhe qa ti them, qa mu si them këti unë, dhe më thanë. Se historie ishte që ti nuk mund bësh union europian për muslimanët dhe shqiptarët që janë të vetmit popull autokton, që kanë 100 vjetë shtetë, dhe më thanë, ti të zjerja shloje, qa kuptimi ka. Edhe i bërë një përshkrim të shkurtër, shumë të shkurtër, edhe kisha marrë me vetën, bajmë një këshu punim artistik të Skënderbeut. Dhe ishë momenti kër i apdorën dhe i themë, shiko, kë është Omar Mukhtar i Shqipërisë, ato kanë hero kombëtar, një personaj shumë njohur në botë. Dhe e bëhë ndërko që i kështë luftuar Turqit? Po, po, nuk ka qenë nga shumë fetar ishë religiozi. Edhe Omar Mukhtar i kështë luftuar pushtus? Kadafi ishë nacionalist, dhe më thënë. A nuk i kështë shumë problem të pjesën? Dhe fola për pjesën se si Libian vitin 91 është gjendë qumë Shqipërisë për mendima me gjëra tjera. Kadafi ka qenë fantastik në historie, njifte shumë historie. Por e Kadafi ka ardhë në Shqipëri, po? Jo, nuk ka ardhë. Po kush ka ardhë, se ka ardhë i kush nga ata më? Ministri jashtëm i ti ka ardhë. A, ministri jashtëm, po. Dhe ati shprejlë dhe dëshirën që do vite në Shqipëri. A i ka qenë momenti, dhe më thënë. Po e njifte Shqipëri, dhe më thënë. Historinë e Shqipërisë në përgjishta... Po qa njifte e në Verhoxhën e këto gjithë, njifte mirë? Skënderbeu, Nën Terezën e në Verhoxhën, u fut tek Shqiptarët kur ishin pjesë e perandërisë me Barbarosën, për shumë që ka që kapiteni gjithë flotës, se si kryoj një qytet veçantë në Libi me krishterë Shqiptarë që shkuen luftun për shliru një nga qytetet e Libis ku zbarkuan Spanyolët. Detaje shumë interesante dhe përfundimisht vazhdoj vetëm për Shqiptarë. Shqiptarë përfundimisht, historikisht, jenicer, kanë shumë kanë fuar për tjerë. Mercenar. Mercenar. Nuk të tregon që ka takuar dhe Alcisin, nga mi qënë bashkë të i takim, po kështë për këtë si kryesor. Alcisi për ata kështë e din kula? Presidenti Egjipti. Presidenti Egjipti. Dalë vëta një sekund, Alcisi... Alcisi, general. Presidenti Egjipti. Êshtë aktualisht presidenti? Po, është aktualisht presidenti. Po, kur e ka takuar? Kemi qenë para 5 vjetës në vizitë zyrtare me presidentin Meta dhe kështë e përkthyesi zyrtar. Ka qenë gjatë gjithë drekës, gjatë gjithë bisedës... Se arabishtja ote duhet thoi që është perfekte, abe. Gjatë gjithë bisedës konfidenciale zyrtarët e kështë gjithë njëshme. Po arsisi personaj kërësor? Për këtë stasin... I azakonshë. Për këtë pjesë nuk duhet flasë, një në shkrujt dhe letrat. Mi më të akord, unë them që e ke takuar, unë këtë ashtë... Ishe një bised 8-8 zjati shumë, qani? Midis kujtë? Midis presidentit tonë dhe presidentit e Gjiptit dhe mund të temë Meta ka bërë një... Vëmë se në ambeti pa të një kjo pjesë. Shumë tja zakonëshëm, po them vëdëm një fjali, ishte koha kur Egjipti rezikon të tërhiqte njohen e Kosovës, dhe njohen e Kosovës, në qovë se do tërhiqe Egjipti, mund të shkonte në një... Zingjirë se mërë të gjithë në dhe tjera. Në një zingjirë dhe u këthente në pikën zero, dhe ka qenë një biset... Liga Arabe aty në kërë. Po them që ka qenë një biset gogjaj, tensionuar, disa her u këthyën pikën zero, po në qovë se ka një kompliment që duhet ja bëjmë Zotin Medat, kjo është një kompliment jashtë zakonshë. A i ka bërë një diskutim të gjatë dhe jashtë zakonishtë sukseshëm. A shua? Po. Nese, kjo pjesë në mbeti pa titull, po do gjejmë titull, apo jo? Dërko duhet njoftoj, ledio që ekrani përbalë meje, shukir Zotin jo këto që kanë në tëftuarit e mi, miqët e mi, po ekrani përbalë meje, ikën vjen, pra fiken dizet, fiken dizet. Shku që të lutem, dërgoti kësë se mund të në përserit e njëti fenomen. E ka dhe kani nga inëzeti. Nuk e di jo, me jo është të shë kap do shprapa tje. Ora, në këto me të poflasim është 21.19 minuta. Plaset pyetje e pa në ekran, Levjo! Go! E i math red. E, po fillojnë nga ty kula, që është kjo histori e këti spionit shqiptar nga Kosova... Nuk është një, janë dy. Janë dy histori. Që ka da një audio përgjim, që a i fret me dikën nga B.I. Bia. Nga Bia. Bia është... Shërbimi sekret sërb. Sërb, nga Beogradi. Kula, para se të flasë është ti, i kam thënë Ledios, i kam thënë këtë material të digjojnë, pak jepi, Ledio. A vazhdo në shumë, mi afton për të kryuar një ide. Kula, konkretisht për ata që nuk e dinë, sepse është lajmi djeshëm i pardjeshëm këtë.
Të lutem më thuaj çka është kjo histori se nuk e kishim as shqip valla. Atëre Agjencia Kosovare e Inteligjencës, Shërbimi Sekret i Kosovës, ëh, prej disa muajsh ndjek këtë operativin e shërbimit serb që është një lloj shefi në Beograd. Aha. I cili në mënyrë aktive është përpjekur të krijoj me bashkëpunëtorët e tij në Kosovë, nuk janë vetëm këta dy, ka dhe tjerë që ndiqen nga AKI-ja, por këta janë regjistruar dhe kanë pas një plan konkret. I njëti operativ ky Sergjani ka dhe një tjetër. Njëri ka qenë ky që njëri ka qenë ish polic, dhe tjetri ish doganier. Nga zona e Ferizajt, sepse dhe ky serbi... A nuk jam o detyrë tani që e kapu? Jo, ky serbi edhe ky i shërbimit sekret serb, që është një lloj drejtuesi i shërbimit sekret serb, se duhet të tregojmë njerëzve që ata që merren në shërbimin sekret serb tek BIA, që merren me Kosovën, janë kryesisht serb nga Kosova ose serb që janë marrë gjatë me Kosovën. Qa, qa, pra, që din kan, shqip. Din shqip, kanë njohje personale me njerëzit. BIA është ishu të bëja për ata që nuk e din. BIA është ishu të bëja. Dhe tani, plani i tyre, si që shef edhe nga përgjimi, është konkret. Ata duan të krijojnë atë që unë të kam thënë para disa muajsh, që kësaj radhe serbët nuk duan të destabilizojnë vetëm veri, po duan të destabilizojnë enklavat poshtë, pra të krijojnë incidente në prej enklava, në përmjet shqiptarve dhe ky shqiptari, pra i thot ati, i thot, që po bëjnë ata tu, thot, se duhet i hedhim zjarë. Edhe ky thot, ata të mitë, pra, në kupto serbët vendorë, po flenë qik gjumë, po do t'i zjojmë, pra do t'i lëvizim. Dhe fjallë më përvetëm për pjesën lartë në veri. Jo, bëjt fjallë për pjesën, sepse Ferizaj është poshtë, dhe janë këto, janë këto enklavat aty në zonën e Ferizaj. Pra duket qartë që ka pas një plan operativ për të filluar luftë civile brenda në Kosovë në enklavat. Kur janë bërë këto dy përgjime? Kemi gjikon? Këto janë të ditëve të fundit, por janë kanë dalë tani, problemi është kur janë regjistruar, kur janë. Të ditëve të fundit, javëve të fundit. Zërbe. Po. Por ndërkohë AKI-ja ka muaj që i ndje këta dhe plani ishte, pra, ai thotë, hidhin ju që ti hedhim zjarrin ne politikisht, pra, ti bën presion institucionet e Kosovës, të krijojmë incidente poshtë, të ngrejmë faktorin ndërkombëtar, pasi në këtë moment faktorin ndërkombëtar është duke përkthyer Vučićin dhe është duke e dënuar Kosovën, për shkak të përplasjeve që ka patur vjet e tjerë, pra në mënyrë që të krijojmë një destabilizim, një luftë reale civile në Kosovë, në enklavat jugore të... Po, na thuajnë gjithë tani. Tipi, që kush është me të kuqë tani, në kuadrat kuqë, kush shqiptari apo jo? Po, janë dy shqiptarë dhe një tjetër. Ja di me emrin? Bedri Shabani. Bedri Shabani. Ky nuk është më në detyrë kur ka bërë audio bërë. Jo, ky s'është në detyrë, ky është një civil sot. Një njerëz me influencë. Jo, kur ka bërë audio bërgjimi, ishte në detyrë, ç'a ishte? Jo, ka qenë një njerëz civil, është një agent i fshehur i UDB-s, i BIA-s në Kosovë. Po, me çfarë tagri pra, me çfarë statut ka punuar në institucione thotë. Ky është larguar 2009. Ka punuar më parë janë larguar. 2009 është larguar. Po në Kosovë 2009. Ka pas punuar policin duke qenë. Shiko, çështja është para 15 vjetësh. Duhet t'i tregojmë Kosovës, nuk është se ai e bën nga detyra. Këta duhet këta janë agent operativ, të cilët krijojnë thashë themin, ndjekin thashë themin. Për shembull, këta kanë fabrikuar dëshmitarë sekret për në gjykatë Hagës, atje ku po gjykohet Hashimi, Kadriu, Recepi dhe Jakupi. Kush ka qenë? Madje këtij serbit që flet këtu i është përmendur emri në një nga dëshmitë, sepse ky është serbi i Ferizajt, ky i BIA-s. Po ky jeton në Beograd apo jo? Ky jeton në Serbi, në Beograd. Po. Ki parasysh se nga aty Beograd kufiri me Serbin, Lugina e Preshevës nuk është asnjë orë me makinë. Po pra është afër. Janë shumë afër. Pra çështja është që këta kanë pas përveç planeve operative për destabilizim, ta kanë pas detyrë operative edhe të krijimit të dëshmitarëve të rënë për gjykatën e Hagës, të krijimit të narrativës publike që masakra Raçakut nuk ka ndodhur, nuk e kanë bërë serbët, por e ka bërë UÇK-ja në mënyrë që të krijojë preteksti për të sulmuar Serbinë. Dhe pastaj, pra nëpërmjet kësaj ata kanë dashur të mbrinë diku tjetër, pra që edhe Rambujeja është një gjë fallso që e ka bërë Perëndimi me UÇK-n, që ka bërë CIA me UÇK-n, edhe pavarësia e Kosovës është një proces falso, pra është i gjithë një proces, pra kjo gjë që shohim ne është maja e icebergut, sepse shumë e thellë se kaq. Kjo është arsyeja pse këta njerëz të padukshëm, por shumë aktiv, janë arrestuar, është kapur kë? Po po, janë arrestuar, është bërë kontrolli banesë, janë marrë, janë kapur armë, janë kapur kompjutera, janë kapur telefona, janë kapur prodhues, është kapur shumë material teknologjik.
Madje AKI-a i cili do të thonë domethënë është një shërbim i jashtëzakonshëm, është i ri, por është rritur shumë shpejt sepse ka qenë hall edhe kur je në hall rritesh. Shërbimi sekret i Kosovës, po. Shërbimi sekret i Kosovës ka arritur të ketë rezultate të jashtëzakonshme brenda Serbisë, por në rastin konkret edhe rezultate të jashtëzakonshme me kundër zbulim, pra me kundër shpionazhi në rastin konkret. Edhe çfarë brenda Kosovës? Na thoni detaj konkretisht për këtë audiogjim. Detaji është që këta kanë ata kanë pas në plan të fillonin. Jo, ku si janë regjistruar, ku nga këto gjërat operative? A, nuk mund të flas më shumë, por unë di të them që Kosova që nga vjet e deri pra shërbimi sekret i Kosovës, që nga vjet e deri në ditët në vazhdim, po mendoj edhe në ato që do vinë muaj që do vinë më vonë, ka bërë përparime të jashtëzakonshme. Ma thek këtë gjë, po mua duhet konkretisht lërë përparimet, lutem. I ndjek në mënyrë operative, i ka marrë çdo email, i përgjon me satelit, me. Unë gjë nuk kuptoj pra. Kush i ka përgjuar ta dy? AKI-a. Kjo është zyrtare, shërbimi inteligjent Kosovës. Është e sigurt? Po është e sigurt. Po mi tani un kam një pyetje valla. Pse e bëri publike? Ah. E bëri publike, ta them un, që sepse ata kishin një plan destabilizimi total. Dhe AKI-a duke vepruar dhe duke bllokuar këtë i dha mesazh BIA-s, po dhe bashkëpunëtorëve të saj në Kosovë. Mos guxoni se përveç që do të arrestoheni gjithë dhe do goditeni edhe do neutralizoni. Çdo përpjekje juaj për të pasur neutralizim do të thotë eliminim fizik pastaj. Çdo përpjekje juaj për të krijuar luftë civile në Kosovë dhe për të destabilizuar enklavat serbe brenda Kosovës do të hasi në përgjigje më të egër nga institucionet e Kosovës dhe nga dhe nga Bashkia Ndërkombëtare që është në Kosovë dhe nga KFOR. Gjinish, ti si e shikon? U jo, një sekond gjinish, para se të thashu, se nuk do kthehem më te kjo fabul. Ti që shkon shpesh në Kosovë, po thuaj se një herë në javë, vëlla. Mund të më thuash ky lajm po bën xhiron e po bë xhiron e rjeteve atje? Ky është një lajm që përveç që po bën xhiron e rjeteve, është si një lajm. Si po trajton politikisht, më thuaj. Është një lajm shumë i rëndësishëm, jo të gjithë po e mbështesin veprimtarinë e AKI-s. Janë hall të madh ata që kanë sulmuar deri tani institucionet e Kosovës në emër të demokracisë, që kanë mbajtur pra duke thënë mos na prishim me Bashkinë Ndërkombëtare, pra duhet mbajmë derën hapur me Beogradin e tjerë dhe përballë fakteve që ne kemi veprimtari operative të BIA-s për destabilizimin e brendshëm të Kosovës, ky është një bombë që ka plasur brenda Kosovës. Ti thua sot ka të mërzitur gjithë kundërshtarët e Albin Kurtit, jo vetëm në jo vetëm të Albinit, se ki parasysh këtu jam edhe kundërshtarët e Hashimit janë mërzitur se në këtu ka dalë qartë një tentativë për manipulimin e disa dëshmitarëve në Hak në mënyrë që ata të dënohen. Se flasin për dëshmitarët në Hak këta. Kan krijuar dëshmitar falso. Po jo, po në këtë audioburgjim nuk e dëgjohet. Në ca tjera. Po pse më sa janë më burr? E janë përgjuar për disa javë rresht. Jo, kanë fjalën kjo që ne dëgjuam sot një pjesë. Ka të tjera? Po sigurisht që ka të tjera. Ti thua janë dy, është ky Bedri, si e kishte emrin ky? Është ky Bedri, është Qerimi dhe Shabani, dy kështu janë. Dy. Një kam emrin Qerimi, një tjetër Shabani. Ky është ky tjetri, ky është tjetri. Ky Shabani. Të thash pra njëri është një ish polic. Jo, e kemi audio për gjimin e tjetrit? Jo, nuk i ka AKI, po nuk i nxjerr. A nuk i nxjerr. Ka se kanë takime, kanë filmime, kanë shkëmbime parash. Ka madje njëri nga këta ka qenë shumë aktiv në zgjedhjet e fundit të Maqedonisë, duke tani qëllimi që se ka një qëllim të vetëm, valla. Qëllimi ta kuptojnë dhe njerëzit. Që kthe e bën publike këtë gjë ndaj këtij. Cili është qëllimi politik? Se në fund qëllimi politik është që institucionet e Kosovës ti thonë të gjithë atyre që bashkëpunojnë me shërbimin sekret serb dhe me Serbin, shqiptar dhe jo shqiptar, mos bëni se do ju digjen durët, do lini kokën siç lan kokën ata atje në veri të Kosovës vjet. Mos guxoni të filloni luftë Kosovë se do lini kockat edhe do shkatroni jetën. Ky është qëllimi. Po gjinish, edhe po thoshim pikërisht, rikthehet pyetja lidhje në ekran, po thoshim pikërisht gjinish për punën me këtë audiobërgjimi. Ti vet kur e në këtë lajm, çan diësi e patë? Tre gjëra çane. Jepi. E para, kjo tregon aktivitetin e BIA-s në hapësirën shqiptare, nuk them vetëm Kosovë, por edhe në Shqipëri. Mendoa që në Kosovë deri para rënies Miloševićit ka pas mbi 30.000 agjentë shqiptar që punonin për shërbimet e Kosovës, ndoshta edhe më shumë sepse po akoma shërbimet serbe. Për shërbimet serbe. Ndërkohë që koha shumë e shkurtër, ato një pjesë e madhe atyre janë akoma gjallë, që do thotë janë akoma aktiv. Sigurisht edhe në Shqipëri, pjesa më e madhe agjentëve të huaj gjatë kohës diktaturës kanë qenë ato që ishin shërbimit serb. Kështu që madje në vitin 96-97 ka pasur fjalime në parlamentin serb, ku deputetët thonin ku shkuan 30 milion euro që ne kemi hedhur për destabilizimin e Shqipërisë. Kështu që ka një aktivitet të shqiprovuar. Problemi i dytë është ky.
kemi një luftë informacionit, Çani. Që? Shërbimesh vetvete. Ndërkohë që shërbimi ser punon me agjenturën e vet për dëmtuar Kosovën, për të krijuar ato trazira etj etj. Albin Kurti ose qeveria e Kosovës po tregon shikoj se ne nuk flem. Dhe është vërtet ajo që tha zoti Kulla që shërbimi i Kosovës është një institucion shumë serioz. Në lidhje me këto dy njerëz do të them dy çështje kryesore. Domthonë çfarë janë këto, çfarë peshë kanë se kjo është interesante. Ti nuk mund zgjerësh një dordolezë thush po godasim shërbimin. Po, pra. Atëherë, si rregull, shërbimet, informatorët, agjentët kanë dy burime kryesore Çani. 97% të gjithë informacionet e marrin nga burime të hapura, burime që diskutojnë media aty ku flet, aty ku nuk kanë akses të gjithë. Ndërsa 3% është aksesi i mbyllur. Aty ku nuk futen dot gjithë. Dhe këto janë agjentët, lutem. Këto janë agjentët e vështirë, këto që kanë aftësi të futen në këtë 3% që në institucionet, në informacionet e klasifikuara, top sekrete kështu me radhë. Këto dy njerëz, siç e tha dhe Kulla, nuk janë punë. Atëherë, nuk janë punësuar. Ndërkohë që Qerimi ka bashortën dhe djalin e vet punësuar në prokurori dhe në gjykatën e Kosovës. Tani çështja është kjo. Po, aktualisht që po flasim. Qerimi nuk është ky që dëgjuam. Ky që dëgjuam. Po, ai tjetri se ishte emri se Shabani. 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 Tani ju dëgjuam më Shabani. Ky dëgjuam më Shabani. Okej, okay. Ne dëgjojmë Qerimin. Ke Qerimin? Jo, Qerimi nuk e kam. Qerimi nuk ka dal. Qerimi ka edhe bashortën, edhe djalin punësuar në institucionet. Në prokurorinë e gjykatë, po, njërin prokurorinë tjetrin. Tani bie që tani pyetja është kjo, Çani, pyetja është kjo, Çani. Ju do ky njeri nëse ka, sepse këtu nuk ka ndonjë akses, këtu këtu bëhet fjalë, domethënë, hajde se do jemi janë rekrut, domethënë, hajde se do organizojmë këtë. Ndërsa agjentët janë ato të cilët kanë informacione sekrete. Nëse këtë do ta trajtojmë si agent serb, atëherë duhet patjetër që arrestimi i këtij të shoqërohet me arrestimin e zyrtarëve të tjerë, cilët me cilët ky ka lidhje dhe ka marrë informacione, se ky vet nuk punon në asnjë institucion. Qartë, qartë. Por ndryshe, gjithçka që po bëhet është shumë më tepër se propagandë. Se i bie që ti jetë bishti. Po, shumë më tepër se propagandë. E dyta, ka një moment AKI-ja. Ja ta mbaroj, pak. Nuk e thash atë pjesë. Ja ta mbaroj pak. E dyta është një luftë që po bëhet brenda faktorit politik në Kosovë me akuza ndaj njëri tjetrit si shërbëtor dhe agjent serb. Nëse kujtohet, kemi patur përgjimin, u bë për edhe kësaj më ç'është kjo, Kusari. Kusari me Radoj Çiçin. Që akuzojnë tani që doli që ka formë edhe një herë, që doli me Radoj Çiçin ndërkohë që flisë për pensione, për çështje që diskutonin në parlament. Radoj Çiçi ishte numri 2 i listës serbske atëherë, ishte deputet. Por u përdor politikisht ajo çështje. Ndërkohë që vjen ky rast dhe shteti i Kosovës thotë këto janë përgjime dhe këto janë njerëzit, nuk janë këto të tjerë. Domethënë ka një luftë, një akuz kundër akuz që bëhet vazhdimisht leadership politike Kosovës e përdor kundër njëri tjetrit. E treta, ajo që është më e rëndësishme mendoj unë dhe që duhet ndalemi, nesër bëhet, nesër mblidhet parlamenti pan-serb botror. Nesër Serbia mblet për herë. Nesër Serbia shpall. Ja ta mbaroj pak, lutem. Botën serbe. Lutem. Nesër bëhet, kështu quhet, parlamenti i pan-serbisë ose gjithë botës serbe. Çu do të thon parlament? Dhe marrin pjesë, ja ta shpjegoj. Një parlament për ta shpjeguar. Ja ta shpjegoj tani. Ha? Marrin pjesë 6000 vet. Serb që vin nga provinca të tjera, vin serbët e Malit të Zi, vin serbët e Malit të Zi, serbët e Kosovës, serbët e gjithë serbët e Bosnjës. Dhe kjo është promovimi, janë 6000 vet Çani. Janë 6000 vet. Dhe ky është për herë të 6000 vet që ti më dëgjosh. Dhe për herë të parë, Serbia hedh hapin që bota serbe tashmë nuk është thjesht një ide, por ka hedhur hap real, faktikisht po i mbledh. Dhe kjo vjen, ky aktivitet i datës 8 vjen pas vizitës që bën lideri i Bosnjës në Rusi. Vizitës së 5. Dodiku. Ka qenë Dodiku në vizita e 5 në Rusi. Qartë. Me pak fjalë, është Serbia po lëviz në këtë aspekt, ndërsa Kosova po tregon që ne jemi vigjilent. Kjo është historia. Kosova, për sa i përket atyre, Kosova ja do them dhe këtë shprehje dhe ja ta mbyllim. Për sa i përket atyre dy njerëzve. Për sa i përket atyre dy njerëzve, domethënë, nëse nuk ka arrestime të tjera, është shumë më tepër se propagandë, nuk ka si vlerë. Qartë. Mbyllë kula. Mos u bëj merak, do ketë të gjëra të tjera. Lart por, po them lart. Por Kosovë, shërbimi i sekret i Kosovës kësaj radhe tregoi që ka mbaruar koha kur Kosova ishte një Eldorado e shërbimeve tuaj sekrete, ku në kryet gjithë ishte bia. Pra tregoi që presim dhe tani kush do të vazhdoj luftën, duhet bëj ta marr mirë parasysh se çfarë pasojë do ketë. Seriozisht e ke ti? Po seriozisht e kam. Po i paraprin përpjekjeve të Serbisë për të bërë një luftë në Kosovë. Është shumë qartë. Po. Dhe e ka fuqinë thotë. Po sigurisht që ka fuqinë, është partneri drejt për drejt i CIA-s dhe i shërbimeve të tjera të NATO-s. E kuptova. Dhe sa të janë partneri ju i FSB-s. I drejt për drejt i Rusisë. I Rusisë.
kam bërë një pra zgjerimi fushës luftës ku para 5 vjetësh kam pas një shumë para se diskutonin për këtë gjë. Kam qenë pjesë e një reportazhi me Radio Televizion e Kosovës, të një filmimi me 3 seri, është i gjatë, është gati 4 orë, quhet Virusia, në kuptimin virus, edhe Rusia, do më thënë Virusia, edhe të ftoj që ta shohësh, po edhe të gjithë në YouTube, do më thënë, është një gjë bërë para 5 vjetësh, ku përshkruhen gjitha këto gjëra që po ndodhin sot. Me shumë sekrete me gjëra? Të gjitha. Perd. Kur të kesh kohë shije se kemi bërë dhe në anglisht. Patjetër. Thank you.